Pedro, já é bocadão. Pedres, já. Ej, ma zama kesh. Qërë, mos më shku me marë pjepna, pjepna. Si ek u bon bashët vetë, nuk shku ndresh. Me marë, pitu dhe nja hek barin se i dhimet, për më shku e hajjarp nja. Ku me dit, shka gjon bodolën, i leme i rritum qëtu, ja ha dresh i kryt, ku me dit, ku ka shku gruja vetë. Me shku në i restorant më shku. Se nuk i hajt, më kanë shpit vetë. Nuk i hajt. Ej, një ma zotit, kur. Ah, zotit dhe ku. E më njit është me hi mathëm, bërtet më njit jam ishë. Më është të isholas. O, fanon. O, fanon. Asha, zotit. Me heqës. Ue, haja! Ku shala? Ha, hajde, hajde! Je këto bu? Flop, ca biba, jo da? He. Hajde, hajde. Hajde se kja shtu u shtërin pak shtë. E kemi një rasu shtë. A një bo, fa? Shë e kemi për shkëmë e bo? Dafë, marë bu, se po jenë një kja zëtë në bërtet. Ja, ja. Dafë, shë zëtë në do, fa. Ha? Dafë, hajde, dafë, shë shë. Ha? Ja, mërë, dafë, shë. A, një, hajde. Ha? Tha, shë A dhe të pëshina? Jo, e frima njënja po shkoj dhe i të vetë, nuk e këtu. Nuk e këtu e atë apedaz një asistit. Ja, se shëmë sumë. Pse? Jo se më bëjnë zarorë. Qa jam këtu, a jam cigore? Më të zifës mërë janë qësh? Përma? Po, po shë zotë, apedaz një. A vjo dhe mërë? Juuu! Shaj ki punë? Shka ku këtu që ku ke njërës, ku ke mërë? Zhevë bu, zhevë bu, flokën du. Po vera, që shto të komë? A, va. Jo bërë vera, së të. Sërë, jam pëtë kalëzë. Ja! Qikin shumë beboj, heqë. O? A, maruve. Mësë vërë. Po të pra, mrenësh. Oj, më hajni ima, zotë. Po të mrenë... Ka u që shkryjët gre ju e të atisha. Kusha, zotë të zgudzojmë janë me shirë zonën egojës, me Nuk është, aja nuk është njënë! O, kërën që këtë në qupi sotë! A, zëtë të marë burë, vish me po me ishë në zonit! A me nërë me thonë edhe në qëllef, zëtë me shku për e vetë ato për shujme, së më kalë që ti mu në asë, asë qëllë. Ma, ma, a vlo dhe mërë! Jo, bu! Kej që shënë... Njërë bu kej! Kej, pun jemi sa ka më sa ba një, dë, tre, në më shë qërë. Ta marrë një. Ah, po, merë, që si bëmë bunët. Se në zitës në kena shef mi po që shtu. Nuk kam dole halosët, në shreja asë kërkon një gjithë ditë në gotë. E ti shelona për Bostan Bacabim. Te kje i shto borit, dreshja. Nuk o sheke lobonica Bostanit, nuk o sheke pi borit. Nuk o sheke. Ha? Po, në knashtë kanë. Po, normal, që të janë zitës Bacabim. Rafaelo jo thujmë këtëne. Ha? Rafaelo jo thujmë. Zdi gjëmë të jemë sotin bëkelam të honë. Ku që lodë dhe obo? Qokolot, qokolot. Zvitra është një uftë me. Për? Për tomen, për briska, edhe për qokolota. Me gjatë zitrës. Sa hoka ta t'i bënë, alo? Po, qërë, qërë. Valla gjaldeki, për t'ka t'zëj. Me ty nuk ka. I ke bërë anë të latë kërë për me punë. Ke punu. Te që aty moj ke onë zëta, shku me shtë në lujë. Jo ma qeshtë ata biru njështë ashtë një shkëzorështë. Këtë i rrata, pas a bimë moskite e sinë shpetonë, rrë. Shpet, sinë shpetonë, me po. Sa shto prane? A fulla e halë me kështë. Ha? Mi e shtë porës. Ha? Pa thonë? Eo, pas a bimë, eo, pas a bimë. Halal kërë. Ha? A veç, e rrët bëjë po pja? Po. A po pjëm të nesën? Kësha pje dhe një rrët bëjë po. Ha? Nuk pak mo, që të në figurifaj këshyra së pak mo. A një ama pak? Jo, jo. Ama pak, ama. Jo, zëtë në tomë. Se mëso hër shkenç, pa të sabim. Këta ka një të keshë, me po mu mëso me pi një herë mo, nuk t'ja shkësh. Ani hajtë pje, ti ka të shëty më duke që të pje. Rahatë, o, tëse të ta pje dhe t'yshë, fashtë. Toaletë, a, papa. Armaturën gjoshë. Tak putë. Eo, pa të sabim, eo, pa të sabim. Ja ti pikohë, njërë bone se e dhe hinë në mrejna se... A ta shedi?
Ja, ja. A? Jam... Unë jetër, për ty është, për puçra. A, me puçra, a? Se, thash mos mësoj kesh me vetë bulla, vatsa bim. Dhe lonë që të kombë. Ani. Ani? Martin, shka me thonë, Martin, mi një robo që shtu, shqyrë, mi e lina keki, në ratina, po... I morë për një fatë punë me të gjojë. Kish punë bëllë nga përbashkë me dojë. Sa të mund është si do kish punë bëllë, që është arsa kumë la sasajnë, se ajë vëllë. Jo punë fizike, kështu. Po ta me orë ma bo njerë gatë, se ka dekë mo puna shocët e kështu. Po i morë për një fatë punë e të i të ti. Në më shlirash, në më shlima për anë që ka rikizonë në kalirë, se pisikletit e kam. Në të nonë në shliru, më cabim. Zotin shilë, u shpia shlirimtore e Kosovës. Bashkësia ndërkombëtare. Na jena sot shto, jena plirë. Jena plirë, bacabim, dhe të mja ditë shëshyrin. E ta shkabojnë këta qëtetit, ta hojnë atë këta atë. Vjen Hashimi, shkon Hashimi. Vjen Isa, shkon Isa. Vjen Ramushi, shkon Ramushi. Vjen Albini, shkon Albini. Vjen Aqetë, aty nesë na interesojnë. Na me rëndësi me punu, jena plirë, nuk sot kush pas dravesh mo. Po, vëq. A? As na prada jo mo nuk ka nevoj me thonë kush, po e kitonën, fëllëshim e thonë mirë dita, është gjentën, është botën. A më që është tonë? I liri e shnërë që po danë të gjallë, këtë reklam po danë me mu. Që? Qërë, kur të pëllojsh e ki. Bon, fëmi. Ti se së pëllojnë nuk e ki. A ti marë e rëbo pak. Hm? Vëq pak ti me. Qërë? E zitrës, 20 franga kushtën. Unë asë partner të kome. A zë të prana dhëtë me punu. A ti, mës ma zgat ma shumë, a bërë me të kalëzu për shkaj e morë. Ti të vlove, a ke vira shjerë kërë erdhe? Pu. Pa shra zotë, zohë është du, vjene shkën. Falim njerë shumë të adi njerë, zotë i bërë që të bërë, po kështu, po të gjojë. Njerë shkën që ti komoni me të, pu. Për gjithë shka. Ja njëse me lirë të shpore, për janë. A ti, jem të vytë një 15.000 evra, pi bish shkurt, në mi gjon. Së këtë, së spi e tekst këtë. E... Jënë të vitë për zërë, të gjojë. Me më shliru, të kësha ditë për mirë, zëtë i shliru kërë e mas mushti. Po që nuk më shlira në petë kur gjonë, të uat janë, me zërë, sënë të marë. Po për të kalë zëjë. Kjo orë dhejnë 5 më tërë, më dojnë me një 5 më tërë bërë, që të gjojë? Jo, 5 më... Jo, 15.000. Evra. Po më dohen, në mi gjojsh të adi për njërë. Mës mi gjojsh në shumë shka në bërë. Pa të sabim. Ha. Mi i marë 15.000 euro bërgjë. Me të këthyme, ti këthej. Ti këthej. Biesën të ajopi. Po që qa që ke hu pisimin të onë. Nuk unë bisën mo, shkujem të në tjeri. E në nëshkrujna, kalëzëm kur në qatë do të ajopi, se... Me kry një farë punë e këmë s'kom qore vëllon. Qërë ma shë hajë nda shme di. Jo, mërës. Vëllon, Martin, kim ma po hajë. Pasha. Pak, ndesh, unë ma shumë e këmë për ty se për veti. A, ta me herët në ke thonë që është po. Martin. Pasha, zotën. Pasha, zotën. Sa herë në ky lypë, në ke thonë me të këthuj me s'ne ke këthuj ku kurë. A, o që është po? O, jetë, sa herë, je mushtuar, ti mushtuar, shpesh pa cabit, nuk është vishë sëtë? Po në në kësërë që shtuar t'i gjarë nga me harë, si t'u harënohë e sopja, dhe? E, kësëreni, nuk është se nuk i kam, se ka barë të pare. E, qërë ta më pëshelë njësë, pre, di shane, unë e di ku të me shku me cukatë, dhe? He, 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 ja, ha? Ja, ha? Jo, ha? Nein, i dojnë zëtërandë, në ishtë ke fundën. Në ishtë ke fundën, bacabi, pasha zotën. Qërë? E përni me, a? Të pajdojnë. Janë, shëshër zotit janë. Ani, shëshër parë gjithmonë. A? Gjithmonë. Shëshër zotit janë. Ani, shëshër. Janë. Ani, po përshë që janë, anë. Po, janë për vete, bacabi. Si të me lamë? Jo, pasha zotë. Përni me? Jo, për besa e kete pru. E kete pru, bacabi, i kete dhe ma, bacabim, ma. Martin, dije që jetu hupë shumë. A? Jetu hupë shumë. Una? Ti. Unë i gjoj, kom ku i gjoj, a petë se qasë mbisoj njerës, qasë që kom gjin njerës në une, a ti dije që jetu hupë. Merë njerë.
Edhe po më duhet këto të mani zemra që shumë frikë ki me ronë në zorë për mu. Ja, kur? Po tut na po bohët vën e hakipën. Ja, kur? Edhe si të shkupit na. Ja, kur? Për ty, ja? Të kamë dorë si duqë. Zubofsha për ty, jorë abe, jorë një më homërt. A po të halore të bëllë shtonë? Po, mos ma më rrifë, për e kamë edhe me derë, basa bi. Qërë? Ja, ma se përgurë, mama. Ja, zëtë e derë dhe. Mama, lije. Bre burtë, u e këmë ditë në shfarpisi. Po pas që jetë e në cëndere, që kusë pa kështë marrë me një. Që shka po të thamë? Zërë të ta provo. Rafë më zërë për mu, e në ojshime që kur bishte une, ta bëjë qorën, a unë ta bëjë qorën nga. Ha, anita. Unë e mu bo për t'yla? O, mu e nga që po të thamë. Ki mu bo, ki mu mëro para konve, po mu se veci t'ja pru vetit. Unë i rrat ka zërë ma shumë për ty se so për vetit. S'po mjerë, i paske unë kështë s'ki, ma si i paske s'po mjerë, në qovë tonë. Ta prunë zërë ti jetë shpër bukë nguj, asë që tonë s'ko më talonë, se ti se mëritën, asë bukën bajat ka tërdite me talonë. A, po me lorë qëto, po ti fali 2 euro. A? 2 euro, po ti fali lorë. Haj! Haj cikë, gëshë për të thëmë. Javi qëto, po ti hapi 2 euro. O, me palo ma të lafta ki më më fshin. Mo e me shkë për të thëmë, po mu pohet shkullë, ti bori. Vish, mu e meshë të fa. Fukaro, t'ka folë zoti, e fukaro ki me metë ton jetën. Ani. As kur zoti s'ka me të honë se nuk pënën drejt, po pëshëm me të lagrere. Ani, qësha ku me të thonë, qësha po të thonë, nga mirë. Që t'il priosë? Unë nga shtak s'kom kështu, fukarojnë kështu. He. Vish, në zemër maj posë në sërën s'ko. Në me? Ti, po orë ki. Po zemër e ki të mëktë. Në po me ta qirë zemër aty, ta ka rëpë mytë i, vlogi mëtë. Mosu më shetë shpiteme, mu shumë të rrështë. Ti e si të e fa, se pisi, i paftyri, ti më rrënë shpiton. A unë në këmurë, ku me ti që ka më porë? Që ma këtë gjeshtë mund shpiteme, mas ma shë gjishtin. Që t'ilë për joshta, që? O? Që t'ilë për joshta? Që t'ilë për joshta? Që t'ilë t'ilë për joshta për një sekundë? Unë të shoj të bebi. Që kur cënë bime e s'ki me lorë, as kur dore se me ta gjithë, që t'ilë jashtë? Mosë së asim. Jashtë du me t'pot. Ma ti me pot asip me asip. Shka asip? Po nuk asime, kur t'vish të une, këmë t'asish. E ha! Ti me po! Une mu po për ty. A? Dalavërgjia. Shohet hinë borgje. Jashtë a nene ak nena, e shohet, ku me ditë ku ka shku ka morë porë me fojta, ku me ditë ashtë e kanë zonë dherë, me përme shku ishtë ashtë, nga në që kanë zonë dherë dykush për fojte, se qështon është mësu ka orë Martini, hajtë se lonë Martini, që e lonë Martini, une mu bo për Habib Baraktori, për Habib Benvin, më ne më thonë, ma mësëm qëtë në më fulë, ma mësëm qëtë në më fulë, se më rejti gjokë, më rejti. Alo, po Martin, unë jam këtu të villat. Po, në makra është po ashtë të mnallë. Mun është me ardhë me këshyrë venin, unë e dalë priti këtu të rruga dhe vjen e këshyrë komplet. U kry, hajde unë e dalë priti. Tung, tung. Tjeta. A je bërë furt? A e mirë. A vlodhe më? Jo, vë ta ma. Pun? Mirë. Krejt që shenit? Si e një? Super mirë. A e një krejt mirë? Mirë krejt. A në marë mirë të kofshin. Pasha zotën. Këtu kësi në zicër e pas si bom? Njerë ma mirë se në zicër. Shaj keni pun? Mirë. Krejt që shenit? Si e një? Kejt mirë. Shëshërë zotë i modhe. Ti ke pëtara janë në ty? Arblisë. A fojla me ty në telefon? Unë jam arkitekti. A ti e arkitekti? Po, unë jam arkitekti. E, mirë shumë. Ndëm, se unë jetoj në Zicër, e me të kalzu drejt, i kam dhe pojë shpar kontë, se i kam dhe sene, i kam parujtë, se na për të kalzoj, na shkapunoj në Zicër, na për shtu këna shëf. E një far shpije e kam bo atje, i kam regullu e kam asi, po ta shëf një far vile, që shton se e kam mora i Bajanoki, e kam mora i Bajanoki nja, e po do për i notit atina, po ta shëf me mora dhe nja tjetër, po kam shëf, unë kam shëf me dokumenta. Jo, kejt, komplet, qysh për shëf, me dokumenta, me kejt, i kite na. Po, a? Aj nuk e ditë që ka marrë atë e kitë sigurt. Ja, e ka marrë që tërku, nësë përdi ku e ka marrë asë, po që ata thashtë, unë më fanë për shtu vila, që tu më fanë është, thanë është së kërë në zicër, a për një me shtu, a? Kulmi. Për një me për zotë. Për një me.
E, pra... me i me këshyr, me po projektin, me këshyr që a kena bërë. A mujna me hi edhe mrejna aty me këshyra? Po, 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 e ka do të me hi? Prej, dhe... Shikrin, a? E, ani, ani mirë. A, babi, ja, ko, aze. Ma shkala e ki. A, unë me hi përpor, a? A, dire. A, va, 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 va. Kuj me shtashti? Kuj e në në qëndrem vitor, kuj e kena dhome në pridjes, me e kena kuzhina. Shumë kuzhina, shumë, a? Do kuzhina, po. E sa metrë ka trojnë në konë kërë shpi jale t'i? Ja, 160 160? Po, 160, 70 Tu e kena lomën e pritjes vila një kaqe. Një kaqe? I kena dy loma gjumit, një dy veceja. Dy loma gjumit qëtë katë? Dy loma gjumit qëtë katë. Po se, o kam shef se më vjena dhe bajanoki. Me gjithë gru, një lomë për vetë, një lomë për bajanoki. Se kam shumë bajanoka, po të ke fundë të në flejt. A ka taros, këse unë flejt edhe në taros, nuk kam dhe. Ha? A është të dira me fejt me dollë për jashtë? Po, që ku ka? A mujë me dollë një, ja? Po, mëna me dollë, ja. A? Që i pasër dy balkone e pasër për shëzë? Po, në gjatë a balkone. A? Venë me pje ki sa du, pasi se ki problema dhe jashtë me pje. Mënë është me pje ku... A, shë kam posë qëtë me konë me bazen, a du të fa... A, eksë në bazeni? Ja, ki e dhe bazenin, konë gjatë të... Ku në bazen? Kjo këto pishina, mënë... A, po, për shëzë. Edhe bazenin e pasën. Av, shfar pomje pasa këto, av, shfar pomje pasën. E kësi, gimi qësh me a bomar, bura bomet, fëtëf të a qësh? Jo, komplet vila izolume. A izolohet, a? E izolohet, kejt komplet me kualitetin matë nalë. Gjamat jenë, me tri gjama dritarët jenë komplet izolume. Alla hile, kështo me dvetë. E, për uje, për rëmë si këtu në Kosovë, për nëllet uja, uje rrëma këtu. Këtu ka 24-7. 24. Sa hi, sa këlla më është me ujë me rrëjmë e kejtë? Me ujë me rrëjmë e kejtë. A, ta po, sa hojë. Përshet, unë, së kënë zvicër ku këtë përnu. A, sin zvicër. A, pasha, zotën. Këto, me pa mujët njëre, që ku ka dhe një, ku ka njëna. Të pasha shumë, po... Janë dytë njëre. Me bëm i pas mundësi, me bëm i pas mundësi, që ja kisha marrë dhe bajzë, për njëherë se kam jetë mugu. E shto, shka ko mirosht, të terasë, është krejta? Të terasë, e hapë me që shto anë? E hapë në këto i vjenë edhe një parmbulloje me telekomandë elektrike me drita komplet. Po fu kjo për një mujë dy kjo kompletohet bërë? Një mujë dy kompletohet. Me qëllë së ndorë, a? Me qëllë së ndorë, komplet. A? Komplet. A, deri në zhë, komplet e kitë kryme. E shush me mujt me po, shush i vjenë, a ki, a ki dhe këto? O, e kjena komplet. Po, hajta me këtë planu. Po, shi, pa shazë. Shkollum, dhejra hymjes, dhomat. Vishka dole, që sa lomë. Ta shra dhe shpendi, ka shqip me po. Qësh? Po, pa shazë. Dhomat gjumit. Po, po. Banjo, qëndrimi ditor. Po, po, po. Terasa, kejt komplet, këtu për para pishina. A, pa shazë, zotën, po. Tu një parking për kjera. Edhe parkingi për kjera, ku ka shi? Komplet, komplet. Si edhe parkingi për kjera? A, ta një e fshatë vjen. Komplet i kjena tu. Jas, nuk kam vrejtje. Si, kur, ma një si nëzicet. Në zitër me po më shku, po të kalzoj vila se atje ko shumë në përbreg, atje në breg molit të kësisan është, se ne kena nevojt për aja, se tash edhe pak da në penzion, me të kalzoj drejt, e kam po shef një anë malë, që shto se shrejhrim ko është shumë, shumë një, shumë një. E kësi, Erblis, sa me më kushtu kjo mu krejt me pore ndurë, me ti thonë të në frank, ero i kam, se i kam këthy, me ti thonë pore ndurë, tak, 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 që ku i ki pore, me ma bon fërtrogen, unë me talon ka pore në ty qëtashti, edhe kur vi mas dy muje me t'i prunta na pare tjere me t'i landur. Për ashtu, për shme, më nëshme pojnë me pronarin e villës, unë e pethire. A, po se t'i arkitekti, po. Pethire. Ani, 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 s'ka problem për... Unë... Edhe më nëshme pojnë me ta. Ani, ani, po, po, s'ka problem. S'ka falti me pronarin, më s'ki dertë, unë e vishpe këshyri. Alo? Alo, dhe? Kem një mishteri këtu për villa, më nëshme orë me këshyri. Po, është shumë interesum. Ka se tu i ka paret ndurë, tu i ka paret ndurë. Kam plet paret ndurë, veç për prit më orëti, mja ka udzu qmimin edhe me bo pazar. Po. U kry, hajde këto për të prisim. Tëng, tëng. Ish mos mi ka udzu së është i jashtit, se këta në Kosovë, kanë në shef se të ja. Shojtë së është i jashtit. Ta është vjen aje edhe më në shkëpi se du me ta. E, anë, super, anë, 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 është vjen edhe planari. Po, po, ja, ja, ane, ane, nuk e kam përgut kur zhavish. Unë është me visedu edhe me ta, me po. Kyrë që vëna tëtë. Ane, bravo. Edhe. Me të kanë zu drejt, shështë që se vida, se jam konë interesu, më për mëti me bli, e kam kyrë gjithë kun. Me të kanë zu drejt, kam kyrë gjithë kun, po nuk...
nuk më begenis të e plani e këtë osenet kisha shef atë dina i konë punë pun sigur për po, nuk kam pare me hu, jina ti fitu paret me njerës. Ja, pasha zote, jina ti fitu paret me njerës, a që nëzitë se nuk është kalaj mu fitu, se ju kujtëni, krejt ju kujtëni se është kalaj mu fitu dinari. Erblis, ma zërë se atje, për ju një mësu këtu me hongën rruga poshtë për pjetë, më thoga thashe e kamune një vlo, vishë mësu mi shu pare, ma shen, ma pis, nuk e banona. E krejt ju kujtërin në Kosovë se shështu është. Mi u shu dikush pare, ju këto mi hongër pare të hazër, nuk është ashtu. Po, mirë bëllë, shifti ju që ka punu këto, bravo ju kuf. A ti ki fakultetin e kryma? Po, të e bravo. Kërë. E, bravo të kuf. Shështu dhëtë me punu. A, që kusha? I, e, kjo pranore vila. Ku ka të mjek për maske, dre ma ca vlojnë jemi. Ba ca bibe kanë vlojnë, ba ca bib! Ba ca bib! Hadë, hadë e është, hadë. Jeve? Hadë, vish pak se kam një dy fjallë me vlo, me vlo temën i kam një dy fjallë me. Në mujta më ndullë, shka zhjit e kanalë, shka e erdha. Pse për bat sabim? Në më tjetë. Në më dullë, në më dullë. Por, zote shkaj të marë për mas drejsh që e hongërt. Bashku të shkojune që hush vjene edhe ti vjene për mas. Më nërë më thonë në bëth, thonë jetën. Më më lani he pak bërnua dhe pa që i drejsh. Ja, unë po t'kallë gjithë asë që kom di që i e këto asë, në shpinë nuk një ofta. Shushmaj se kam di që i e këto, po ti ku e mërë e vërë se erë dhe këtu ti erë dhe me kjerë, të më afrove të kom drejtë. Ja, ti ku e mërë e vërë, se unë së sanë s'po di. Po ti pas ke orë të unë, ne sanë ka dole në me. Basa bibi, le, o basa bibi, le shka dole drejtë që i hongë. Ju vishë këtër. Kanë zëjtë shka, po nuk kam shef me botë mollë, se halo se kam bo pazorë. Tinza, tinzaki ja. Jo, nuk është tinza, nuk është tinza, po mësë së shpune kry me halo, jam të këshyur... Shka është aja? Jam të këshyur shtonë ma kresh, ma kresh, më kanë livdu farë do vile do sene, edhe e rashoja kam jetë me marë një farë vile, për veti kishë dy copa, po ata tjetën e herë së pëdi halo. Jam të këqyr mi marë, e jam të e prit prënaren, e mësë më pëngo Allah Hile se ti ati zanat ku është biznis me shku mi rras hum, e nuk është pun mërë për ty, basa bip ti s'ki buk më hangër, s'ki pun të këto sene. Hajt, shko ti, dhe e të vjen prënare, une atër ase. Pa po me shku unë, a? Po. Hajt, pe prit prënaren, a? Po, prënare, kështë në vilo, se me atë arkitektin fola, jesh për të kalzoj, ishi në kosur kvadrat shpia, me bazen. Me dy dhoma gjumit, për vete për bajanak, me dhomë të pritjes. A, edhe për bajanak kemi nuk. E izolu me bacabib me dhesh, e izolu me shpia me dhesh bacabib. Qashtu kanë më bërë ketë? Me ujë, me rrymë. Ketë, ketë kanë më bërë? Ku për e dinti? Pa, ti unë i këmë po në televizor. Ej, Martin! Që, gjithë shka këta në Kosovë, di në gjithë shka, a përshka? Buk më hongër s'ka, buk s'ka më hongër, gjek e mlypi pare bërgj. A kohë e din këtë kushitin villat e ka sa kushtojnë villat e më thoa e thash. Hajt baca bibë se së shpunë për ty. Ti, kur ta baj pazar, në kofë kësmet, një drek ose një dark të ashesën e ty. Unë me shku shkoj, veç tut na ti ki menaj që tut tek të në të rëhët edhe s'ka kush vjen. Jo mërë, tha për 2 minuta, tha vjen pronori villat. O? Po, ja. A, prita, a di qysh? Qaj pronori që i të frit ti, qitri. Po, dhe po s'pëdi kushtë. Po më së masi shumë, apo do më qitë nullë. Nullë e kuki po, më drejtu pak se ti, ta hongë kësha e zamen, në që pak e t'jokëni, bo në pak e snafë si, one, më se zhëllanë se morë, adin, në t'ka hi ku të dikush ku të vetë, plavi ku na i e kalëzoj, adin, më së më korit mu. Se unë tash më shumë... Por zota, po shkot pun tonë, se jam të e prit për nërën e vila. Me gjipni, biznesmen, plavin pang lafsh, t'i qysh pasun. Ani më shikallë gjë kuj që i e sebep me mundi shko. Se më gjeni noti. Hej, a po t'pilqin kallë zëmë, a t'pilqin? Po, zëtëm ka pilqin shumë. Dy janë këtu. Ku pedin ti? Ha? Ku pedin? He, dhe si e t'la ti, këm kallë zëmë, nga. Qyre, që to e kom në shqitje, që ato e ju du me nëllë për veti. Po pak, mu më pagu. A dy, mu më pagu, edhe ato e jopi. A më pa më pagu mirë ju. A këto, e këmë qitë në shqitje, qështu t'i pëdje une, adim të nëjnë kukën shpinës ma silë qështu zëti, unë i me fizikisht s'ma dhe pritoj, po që qështu? Hajnë ka regjijet. Adim t'u punu me njere, me ftyre, senet, t'u vja ditë hollin fukaros. Une t'për cilë t'u një YouTube t'a në herët. O, po, për një me? Po, t'i kanali shullë Shqip, ara t'i baj like me kajtë familje t'këshyre, di si një humor? E di, po. A mo kësa herë sim t'u bo humor, po e kom për një me, shumë seriosisht, një? E kam? E pëse përfol njemen prënorit ti? Pëse prënorin që e ku e ki më sotë më zinë, dhe shpedi e shikë të hamë, më këshyrë më kështu. A përdim, që e ku jam?
Ta shti ndash bisen, ndash mos bisosh në durën tonë. Unë jam shefi pranori i 102 villave. Ha. Qysh gëzuat, apo shef? Op, ta bjë. Qysh se plohë. Qysh kam plohë. Ha. A u gëzuat qatë shumë, ha? E di qysh gëzuat ti. Ta hongë, shaluat. Ngëm. Qëla për pilqen? Ti ta jopi. Op, ta bjë. Ka dalë me shaki. Shaki. Ta njëtën ke përnu në Zhvicër, ke përnu pare, kusë të këmë gjilëzu? Gjithë ta këmë posë lakë minë, si shë aje benon kë pasone ke sënë. Gëzëva dhe ti për mund, pa. Unë në kojë shë se zbotë në. Tëra, për të pilqinë, ahine në po me atë... Po është zote, për një me ti e prënore. Ajo është arkitekte, a gjuar punëm për mu. Pas abim, ti e prënore së në villave, shto? Po, ta shë mas kokush punëm për mu, unë edhe që zhivoti, që shto? Ti e, din që unë nuk e zhaliti. Këto janë, jenë makrefsh. Jo makrefsh ti mu, për në makrefsh. Je? Ma kreshtë përstëm, së dy vila janë të mijat, tash më sëmë vetë që shë ke morë, te ke morë, po më për mu në ashtë... Po më me pare të mijat, po më me pare të mijat. Një kongë në ashtë adin, ose një poezi që ja këmë thurë dikuj, në këtu e mbot mijat, po kërësërja, tash jënë, është një që ke morë në shqitje, në ta morë të menja ty si vlo, tash esë ma shtrejtë. Me pasorë në e kërë si lorgit e musafir, ja këshadon ma lirë. Bacabib. Edhe me bo njërë sënë. Soher ka morë në Kosovë. Me kërë një shka hinë gjunas, bëjnë. Soher ka morë në Kosovë, vetë një fronë një herë, 11.000 një herë, 15.000 një herë. Po? Të më thonë ti i pasë do, onash, pasë bo vila me pare të mija të tua. O, në pare të tua ju mija të na, një me atë ty. Së pas në pasu një stërka, torë në vesë pare të tua i pas në. Falë manjonën, anë ja pa shkore në falë manjonën. Shka më të folë? Dy, basa ku kanë dy njonën, ti njonën, në vlazën, të ke fundet. Ma të largë, ma të ngatë s'ki ku shko, ajda vlazën. Një me, ha? Një me. Ba hovë, pra vla. A për banë menë që po njerë, halo? Ajte po që njerë ku është shpirt mirë, shpirt varë që është ja ebë zoti. I kam një mund tonë jetën, qëre, po s'ma hopë, tak ma ka bon vilën të mund, tak, ma lenë tonë. Pa pore, pa pore ma lenë, kësë kjo shpirt barë, ka bo mirë shumë, po kjo nuk e përmenë. Ja, që ku të ma falisht, ashtë? Ja, s'ka mara. Që ku të ma falisht, ashtë? Ja, s'ka mara. Ha, po, kanë zoja se po ma falisht. Po, që shpo ki qefti që shto, adin, po, i shkon mirë, amo, kanë rëshu e sofi. Kanë rëshu kuhnat, që tërkon të ashtë po knuët, nuk kam ose jaka për para. Që ba tje, thio, për sa ma shatë, se ma fali di se s'ma fali ti, se ti zhinohet s'mi fali, po... Qëre, ha, këtu e jënë dërtim dhrosh, pëshenjë. Po. Se dhja ti kalëzhej... Më fa për 2 mujë ditë fa bohen këtë. A të kalëzhej, Gjoli. Që që shkanë më bohen atë tek, a ti kalëzhej dhe syreta. Kretë. E, këto hanës kanë më ly. Këtu, kësë metë, e këmë godit, që vjenë më laraja, me ly, me njyra, me që shpithojnë, fasadim. Fasadim, po. Këse farsovatim. Po. Ata Shqipënijë, si e thëjnë, kom e orë me ti këllër, kom më ly, kësë metë, kom më bohen kuklat zizë, që thëjnë, edhe, veç po të kalëzhej drejt, këtu të li farë zhugohë një qifti e të sënë hinë për të kalëzhej. Ja, të dush më konë e snaf. Këtu dush më konë e snaf, të dush më konë burë, e jo këtu se une për të kalëzhej drejt, konë ndë këtu këshi me halë së në bëjë, se unë ty së në bëjë këshi me gjithë konë se morë, më hupë i fti barlak e dhe mu. Une për i ti njerëzit snaf. Lovin së në bëjë këshi, ja? A mu ti e repca në ti e gjarë. Shit, ma bacabib, kalëzhejmë sa ka pazarin e ti api paret edhe hajt. Së në pagunë, që që? Skiti. Bere për gjysë, sa, ko ne pash 100.000, bere për 50.000, ne pash 120.000, bere për 60.000. Ne pash... Ju, po më zbëjt, a i të ble Ferguson me prokulica, a vil? 2.000. Qëre? 2.000. Ha? Në shka për tëmë? Ha? Që dënë, ka dhe me 23.000. Po? Po, ka si shkotu Halil Kastrati, a i të nëreqë. Anit, ka që si. Po ti si e në vëjli, a për dine është morë, me shku ti mi hinë hisë në vëjlije se do të më torë në morë për vjetë që i ki. Edhe që shka për të thamë, po ma qëtë gunë shqës ku ka kërkush që tu, i huj. Nga mi këshërëm sy kërë të fëshme. Pa, falj, falj. Këshërëm sy. A e rëdha ti li pa 15.000 euro. Po. A? Po. Shka më bonë në shpitonë. Leqis mi dhoë, po më përzunë e kjetu më rejë në shpitonë e brej përshtë. Që për shka që këmë li, në vëshin, mi avdhonë punëtërve. Me pagu metin, për fasadë për kësësanër. Shpëmërën të këtë slihen vetë.
S'mirë, e? Folje une me metin, e një atë gjallin, e një atë. Jes, po folje, jes. Ja, folje une me ta, ja pagu ju në adishësht, kone? Si mushit me për 20.000 vila. Pa, një ty, as di, as kushia, sa 5 porës ja pa i me mu ka pun. Po ti po t'kallëzoj shuqë që e ki vlavin bisnik, edhe unë i thash atina, krymi, a i mund pritë se një që fa njëri, jem? A i tu ma shita, a i tu ma folj? As një unë. Po më njën e to? Me ta folj ty, me ta folj është si mja folj dreqit. Pa, pa. Njëp! Me ta shita që shtohë është si me ro në bronë të livu që të ne. Ba, ta bib, që të rëkuj i ka do mja shita, mu mus më ma shita? Po, që të rëkuj në e shes. Në lovit si e shet? Ta shes, po, së dunë, jo së dënë ti. Qëka që? Ndash. Mës dash, këtheu ka dili, këshure por dili, zotëshet. Njërë sitësh. Hajt, por zotëshet, hajt. Ju më që fërë. Shqit për shqit. Ju më për zotë, ane fanë. A i qaj e pas në të mive ti. Hajt, fanë, fanë. Ju. Por zotë, fanë. Por zotë, fanë. Atë kujtu është atë tash në shpi. Atë tash që s'ku me shku gatë, ki me orë më më lutë. Ki me më fshi me palomat lakta, ki me thonë aman. Qe, a për shqe që shusil? Të mi kishë pas donë që atu, folë, apet, s'ta kësha donë, se se përbu u zimollin, po ta kësha donë në shta pak ma lirë. Qupi, qupi, qupi. As po ma shet, as po ma falë. As, një unëm. Këto janë shqitje, që kinosh në shqitje, po ty staja, edhe fun. Një pas... Nëzot po të bajbi. Shka? Nëzot po të bajbi. Së po ma shet, as po ma falë. A i ki porët? Ha? A i ki porët kej? Po me të prikme. Ja. Ja. Ma, Martin, ma. Ju, po me të prik ty. Ja, ja. Mi e porëterin, se pëtëm cëtë. Nga shka po të thamë? Ta ja, për ndryshe ja. E shala, ta shënë zoti, milioner bëhësh. Jumë bëhënë? Ha? Unë jumë bëhënë. A me mua e love? Një milion e këmë rafshi, ta me, dykën e këmë njësë. Me mua e love? Ha? Me mua e love, për të bërë. Po ty të love me këmë posë gjithë për i shala petiri, ta shema. A din? Shtë? Ha? Të kam thot mi shit, ja shes halkit, a ty s'ta shes. As fal, as me shit. Shikjo vlazni loki. Të bo biznis me paret mijat, që, për 15.000 euro. Po, me tuat që në tuat ju mirë. Po, atë tuat, atë... Po, zotë i ftyën të marrëft. Që, që si e ti që pështim? Apo, ja, po të qëjtë të përë. Se po jetë në komë. Që di që është pas kanë kalë dhu që këtë e në të mija? E, mërë kastravec, mërë kastravec. Hajt, hej! Apo, vjen, apo jesë në komë. Largë ki, ko gjëmero o që përë. Një 800 metra i ki. Qëre? Kujto? Mi pas porët, mi e ketë dhe e blinë, për ndryshe, najnë për shtanga, që shpëthutin.